dhe din e kisha që me përdor një pjesë emocionale si tentiv të fundit për bindjet lejtarve për më ardhë. Bajram Shala ka qenë në atë kohë dhe menager i kombëtarës dhe ka qenë një personi cili këm pasë shumë afër në aspektet administrative. Edhe Bajramit i thash, Bajram, thash e kom një ide për një pjesë emocionale. Kështu që ideja ka qenë e imja, ndërsa Bajrami pa të ardhë me propozimin e Alipodrimës. Dhe në këtë formë të në është bojo pjesa e fundit e poezisë, do më thonë, kështë përshtatur për realitetin e situatës tonë, dhe ka qenë një tentive fundit në aspektet emocionale, nga se gjitha pjesë tjera më këshën përfundu. Trego se ti e biri Kosovës që do t'i zgjosh ëndrat e fjetura me shekuj, e ti zgjosh bëzimet e mënguara nga vdekja e vujtjet. E di se edhe ty të vlon gjaku në gji, sepse shumë ne të kem betur pa fjetur, por tash mund të shpërthesh si vulkan, sepse ti e biri Kosovë. Shokët e tu të tjere bën më herët, sot është radha yte. Bashkohu me ta, lartësoje vetën, ndërojë Kosovën. Sot është koha, nesër mund të bëhet vonë. Unë mendoj që çdo lojtar ka historinë e vet. Nuk nisën pe asana cili ka qenë ma letë, mu bindë, apo ma fështirë, nga se cili ka ato, e ka pas vështërsit e veta. Nuk ka qenë një proces i letë. Mirë po, ka historija ndryshme. Më pujtojtë rasti, nështë rasti Valonet është ma unikë, rasti Valonet është ma unikë, Valonet e njëfë, kontakt dhe para me Valonin unë pasë pejtë 2011-2012. Mirë po fizikisht për herë të parëm taku 2013 në loj kem qenë me federatën Norvegjia ka lykun në Shqipërisë në Tiranë. Edhe pas taj, gjithmonë unë pasë relacionin me Valonin. Nëse Valonin ka lykun një loj ka qenë pregaditje në Antali, unë këmë shku në Antali. Edhe Valonin vishë këmë ka po në tribina. Kalu Malmo këndër Salzburgët, në Malmo, këmë shku në Malmo, mas lehoje se këmë taku Valonin. Edhe pa të shku në Stavanger, që ka qenë 1800 km me makinë, me taku familjarët e Valonit, edhe vendin ku jeton Valonit. Kështu që ka qenë një proces i gjatë, mirë po për me marë hapin e fundit, ndoshta ka qenë marë si 2016, do më thonë, disa muj për asenat pranome. Ka qenë një rast shumë unikë, unë shkova në Oslo, rezervimi ka qenë të më tonë komplet për Federatës Norvegjisë. Mirë po, Norvegjisë të ide nuk e kishin ku shunisha në atë moment. Po, si do që tjetë, qëlimi ka qenë të më tonë me marë Valonin, me folë me Valonin, edhe ta ne kuptunë edhe Federatës Norvegjisë që unë e ku marë në Oslo për Valonin. Po, me vete kisha edhe babën e Bërsantit, Celinës, edhe më kujtojtë, kër dollëm jashtë, nëse u prezentumë në foljëm, kër dollëm jashtë nulëse me paloj ka qenë edhe baba e Valonit ma poshtë, zotër e Enver, për bëtësh Enver hajtë edhe t'inalt, edhe erë dhe Enver, u lënë me mu, edhe baba i Bërsantit, edhe Tordi. Edhe t'nesër me në revista kryesore të Norvegjisë, ka qenë një fotografie madhe, edhe përshkru dhe do në ka arë në zemër, mrena. Kjo ka qenë, do më thëve, për pjekja për me marë Valonit. Edhe më kujtojtë edhe rasti tjetër, kur Valonit ka pas një lëndim, ka qenë duke lujtër për këmëtare në edhe unë e mora vërë që ka një lëndim serios në gjuhë, edhe ka shku në operim në Augsburg në Gjermani. E mora fluturimin, shkova në Minhen, e mora një kërë në Takar, edhe shkova në Augsburg. Edhe pja boj në recepcion, thash, a më shma thirë Valonin, pëlemrot Valonin në telefon, thash, Valon, thash, a ki mundësi me arë poshtë, ta qysht, a ke arda, thash, po. Edhe ullu me po bisedoj me Valonin, thash, pytja Valonin, thash, pse ku marë, thash, ku marë, thash, me të po. Edhe është befasi, dhe më thonë, ku marë me një kohë kur Valonin ka qenë lehtari Norvegjisë, nuk ka vendosë me lujtë për Kosovën. Mirë, për mu ka qenë shumë rëndësishme kujdesi, për mu ka qenë rëndësishme informimi. Hyna pak ma thellë në pjesën e Valonit, edhe pjesën e fundit, për thomë është taj pjesë kur Valonin ka vendosë pas shumë përpjekje, unë isham pritjet në vendimit, ma kishku koha, edhe është Valon dhëtë me vendosë, tha, prit tha që përfoli edhe herë. Foli me prind, u këthyja pet, tha, e kam edhe një pytje, kush vjene, qyshe, adhe pytjet zakonshme. Tha, është Valon, nuk kem kohë, ma, dhe nuk kem kohë, tha, që përfoli edhe njerë me vetonën, dhe po tiri, hajde. Edhe unë ishe pregaditun gjitha përgjigjet.
gjitha përgjigjet e mëshme. Po jo përgjigjen cilë ma dha Valoni. Edhe po thirë Valoni, po më tregon, tha, trener, tha, po, tha, këna vendos, tha, Vetoni, tha, këmë folë edhe me Vetonin, tha, Vetoni rrin, tha, one po vi. Edhe në herë në pepës, se nuk e kuptova. Sinqeresht, nuk e kuptova përgjigjen. Edhe ka qenë përgjigja me fështirë, e me one që ku mujtë me marë. Pse se më duke veta fajtor që pindoj dy vlazën. Arbe gjithmonë ka qenë atë fokusin tim si një ndër talentat më kryesor në sydin të ardhmen. Edhe kum të tu qysh për para pranimit Kosovës, kum të tu me marë Arben, mirë por nuk ka qenë momenti i duhur, ndoshta momenti maj mirë është që ai ka nejtë për sydin, nga se është zhvillu akoma më shumë. Më kujtohet rasti, dhe më tonë kërë kumë fëtu mas pare erë, edhe ka qenë që zgjedhja ka qenë ose do të shkon për Shqipërinë ose për Suedinë. Nga se Kosova nuk ka qenë pjesë e evropiane apo botërore. Edhe kum kuptu. Mirë, po momentin e pranimit unë e kum prit listën e Suedisë, e kombëtarës së. Edhe momentin që e kum pa, që Arber Zeneli nuk është, unë e kum vendos personalisht me thirr babën e Arbrit, zotin Navne. Edhe kum pa Navne çfarë është situata. Projekti është i tillë, ta kom spjeguar edhe më herët, kem folë edhe më herët. Edhe më kujtohet sikur sot tha Alberta na kem vendos, domethënë zgjedhja është Kosova. Është mirë, po problemi me Arbrin ka qenë lojtar mjaft i talentuar, lojtar në fokus i talent shumë i madh në Suedi. Edhe treneri i Arbrit ka qenë Håkan Eriksson. Zoti Håkan Eriksson, me cilën unë kam qenë studime për licencime universitare në fakultet trenerëve. Edhe tash unë kisha një përgjësi edhe morale, mirë po edhe profesionale me informu zotin Eriksson. Edhe marrë të thirë Arber mas pare, ta marrë dush me folë me Hokanin gjësysh. Edhe kjo ka qenë për para uthtimit për Olimpiat. Masi që Unis Tenishi sydisht u bo kampion në Evropës, edhe Unis Tenishi ishë dita kur dollen me listë, me publikimin e listës, edhe Arber ka qenë atë listën. Edhe unë e thirë Hokanin, Hokanin ka qenë tren, edhe sot ma përmen, pili bisedën e fundit, ma bënd, tha, Alberta, po duhet dhe një pytje, tha, u zhvillu ma mirë Arbrit e ti, a ku ka në Suedi? Tha, Shokan, tha, shumë mendoj që u zhvillu në Kosovë, se në Kosovë ja këna dhomë mësin, unë ja këmë dhomë mësin me lumë me ekipën e parë, për deri sa në Suedi, e ka lumë për unë i Senishat. Do më thoi, ju ka dhimë, shumë ju ka dhimë. Mirë po ajo që a reflekton qëndrimin e Suedisë ka qenë që mërëna gjysore, kërë nuk u folë me Hokane ka qenë trend të shku për Malmo, mërëna gjysore është unë në Aftonbladet të më po në gazetën kërësore të Suedisë, super talenti i Suedes zgjedhë Kosovën. Do më thonë, vetë Hokane në konferencë për shtypë, e përmenë, e qëtë listën edhe thotë, unë thotë, Arber Zeneli ka vendosë me lujtë për Kosovën. Do më thonë, ka qenë vendimi prejmë, shumë shpejtë. Qa nuk është ndodhë për shemë për Zvicrë, nuk është ndodhë për kombëtare tjera. Suedia ka pas një qëndrim tillë, nëse një lojtar don me vendosë me lutë për një kombëtare tjetër, është i lirë me shku. Pavarësisht kush është. Edhe është një veprim, cilin për disa vite e di që është përmenë dhe përmenë sot në Suedi, akoma, që është ku marë Arber Zenelin prej kombëtare Suedisë. Mirë po për mu ka qenë shumë rëndësishme tjetë një vendim i lojtarit, i pjekun, edhe tjetë informum lojtarit, domethënë për rrethonat, për projektin, për vështërsit që shkan qenë. Fakt, Milot Rashica ka qenë lojtari ftuar në kombëtare në Kosovë moshë 17 vjeçare, moshë shumë të re. Kur kemi luajtur kundër Werder Bremenit, luajtje miqësore, edhe Eintracht Frankfurtit 0-0 në Frankfurt, Miloti ka qenë me neve. Për të parën herë Miloti në kom pa me një lojë për play-off në Gjilanë. Vushtria kundër Gjilanit. Edhe atë më ka rënë në sy shpejtësia, vendosshmëria e Milotit. Edhe ke marr Milotin. Mirë po, pastaj ka qenë kyçja e tina, domethënë mos aktivizimi jon në lojë ndërkombëtare, përderisa Shqipëria ka qenë fazën e kualifikime me Unis Tenishin, unë e kum kuptu edhe vendimin e tina, edhe shumë lojtarëve të Kosovës. Është më atraktiv, është më interesant për ta. Në momentin e kampionatit evropian e kumcek edhe më herët, u mendoj që Shqipëria është dashur, mendoj pak a shumë edhe për ndryshimin e gjeneratave gjatë kampionatit. Po kjo është mendimi jam i personal, ja kum thonë edhe zotit Duka, kem qenë me ne takim Paris në finalet kampionatit evropian,
kem qenë une, kryetari Indier Fadili, ka qenë Zoti Duka, ka qenë Bobani, kem qenë një grupi njerëzve zbashku. Edhe në gjatë bisedes, edhe Zoti Duka ka thonë që ka qenë i pak nashëm me vendimin e Debiasit që mos ftohet Miloti. Edhe mund kujtohet taj moment, unë i kom thonë që nëse Miloti zgjedh marrë me lu për Kosovën, unë nuk më i mjë ambyllë dyrën. Pa më varësish pësa e përfason Shqiprinë. Do më thonë, duhet jetë drejt e lire lojtarit. Edhe në atë moment në kem fillu, do më thonë, kontaktit me përfasusen e Milotit. Unë e kom kuptu që a i ka qenë, do më thonë, i dhruar me vendimin e Debiasit, pëse nuk është ftu, së është dashtë mirët. Mirë po, e lenë edhe si të hapën që ky ka qenë vendimi trenerit. E tash në atë vendimin e trenerit, unë e kom kuptu që ekziston mundësia me marë Milotin edhe Miramanin. Pastaj kem fillu ato procedurat e ngacmimit mbrenshëm, dërgimit pyetje, a është e mundshme me ardhë, kam fillu takimet zyrtare e tjera. Qenë faktikisht 5 herë në Hamburg, bisedat ndryshme për realizimin e kalimit të Milot Rashicës kombëtar në A, ka qenë, sa unë e kom kuptu, ka qenë një vendimi ti, direkt, vendimi Milotit, mirë po, për me shku mënyrë profesionale, dush mu taku edhe me përfaqësues edhe familjar me bisedu edhe me përfaqësues profesional agentin e tij e tjerë. Kështu që kemi bisedu, edhe më kujtohet momentin mikun tim shumë të afërt, cilën e çmoj shumë, zotin Lala. Ka qenë shumë i vështirë për to, se ai ka qenë pjesë e Shqipërisë. Edhe tash e kanë lojtarë të cilët do marrë me lu për Kosovën. Për mua ka qenë shumë e rëndësishme mos me bë presion ndaj zotit Lala, edhe me kuptu edhe unë edhe ai që ky është vendim i lojtarit, edhe në mënyrë profesionale mos jetë. Edhe ka qenë një kërkesë e Lales, se kur se arroj, ta Berti, se e Berti, ta Berti, ta e kam një kërkesë. Ta është hajde, Lala. Ta është garant, ta është, këtëm, ta është, du të me lujtë, ade. Edhe, pa bo, ta, të lutëm, ta, numërin 7. A u, më ka du, ka din shumë e lecume, pe marë telefonën, pe thiri Bajrame, ta është Bajram. Ta është, a ko dikush numërin 7, ta jo, ta është Milot Rashica, ako. Ta është Pemeja, ta është Milot Rashica, ako, adhuratë. Kom fol me Milotin, kom fol me familjar, kom fol me përfasus të Milotit, pastaj kom shku në Holandë, kom vizitu Milotin, kom fol me trenert Milotit, kom fol me njerës, dhe më thonë, veprimet e mija kanë qenë të në konë koordinume. Momentin e vendimit e kujtoj Milotin, më thotë, trenert, thotë, kom vendos, marë me lu për Kosovën, kom lu për Kosovën ma heret, ato i kom familjen, edhe ato i më rritë. Me Erolini kom pas kontaktet shumë herët, nëse Erolini ka qenë pjesë e ekipit Norvegjisë edhe kom pas relacion, dhe më thonë, ma letë me për cilë dhe kom ditë ku është. Për deri sa më kujtojt loja me Haitin, edhe unë e kisha në komptare Ardian Gashin. Të Erolini më kujtojt e kom thirë Ardian Gashin, edhe kom thonë Ardian Gashin, Ardian tash më vy me folë me Erolinin. Edhe kom folë me Erolinin për me adërgu ftesën. Herolindi edhe Ardiani kanë qenë me një dhomë, me njëtin ekip. Edhe po më bënd, tha Herolindi, tha trener, tha, më ka arë, tha, ftesa për Kosovës, edhe bileta dhe krejt, na luj, kemë pas me lujt, nuk e kujtoj sakt, a me Gujnen, a me konë kemë pas me lujt lëmitsore, tha, po më pas kanë qu ftesën tash edhe Shqipëria. Edhe ato kanë qenë e momenti që na kemë vendosë, okej, të më thonë, pa, më na të këna që ftesën ma herët, edhe biletën të këna nëzirë. Ta Shqipëria ka intervenuja, ka që ftesën për loj me marë. Unë e këmë posë kontakt me Aerolindje një vjetë, dy vjetë ma herët. Edhe në momentin kur më tregon Aerolindje bashkë me Ardianin që i ka arë ftesa edhe për Shqipërisë, unë e këmë thonë Aerolindje të kështu. Aerolindje, me neve e kive të më loj me cëare. Dush me shku me lujtë me Shqipërinë. Shqipërinë je në kualifikime, është shumë rëndësishme për ty, për karierë tane, është rëndësishme për kombëtarën e Shqipërisë, është personalisht për ty emocionale dhe dush. Mirë po, në momentin e pranimit Kosovës, sigurisht në rastin e tritit, duhet edhe ti me pas mundësin e vendim marrës vetë. Edhe ky ka qenë realiteti. Të më thonë, pasi që na, ja kem dërgu biletën, e kem bleja, biletë është ka shku, do më thonë, nuk e mujtë me përdorë, e kem ftu, kem pas kontaktin, Shqipëria ka ftu pa kur dy nume neve fare. Edhe Herolindi ka vendosë me shku me lu për Shqipëri. Beset shkurt ka qenë që ka me bo. Vedin, ka lyp këshil për me, do shta lecim për me,
Mirë, po për mu ka qenë shumë rëndësishme ajo që unë mos jam ai vendimarrës. Për mu ka qenë domethënë që mi tregu realitetin. Lojë mjedisore, lojë kualifikuese. Mirë, po njëjtë kohë nuk mundi, nëse ai shkon, ai mund me humb. Si në rastin e tritit, në rastin e shumë lojtarëve të tjerë. Edhe mirë, po e ballafaqu me ato se kam ditë që është reale, na duhet me punu në çat form. Edhe ka vendos, kur i kam thonë edhe unë që mendoj që është mirë se është lojë kualifikuese, mirë po ti me pas drejtën e vendimarrjes masanej, atëherë ka qenë një lehtësim për to. Me Herulindin ku pas raporte të vazhdueshme me një numër të lojtarëve edhe gjatë kohës sa kanë qenë në Shqipëri, edhe unë kam pas informatat edhe për paknaësitë e tyre, për minutazh, për trajtimet eventuale e tjera. Dhe Herulindin ka pas një qëndrim pe fillimin deri në momentin e pranimit, unë kam ndajt momentin e pranimit unë vi. Herulindi ka qenë zyrtarisht lojtari i parë i cili ka kaluar prej Shqipërisë në Kosovë, edhe kjo ka qenë një vendim shumë i hershëm i Herulindit. Dhe të rastja Miramoni ka pas lishmërime neve maherët, pastaj ka qenë iftum Shqipëri dhe ka bo lojë mjaft mira për Shqipërin. Edhe në ekipën e parë lidhët pak a shumë edhe me rastin e Evropianit, është i ngjajshëm me rastin e Milotit. Mirë po për mu ka qenë e rëndësishme njëjtë, dhe më thonë kontakti direkt me Amirin, për koreksi, hapin e parë, kontaktit e ka bo Bajrami. Bajrami ka bo me familjar të Amirit, pas të e më kyqën e. Kasi ka qenë një farforme, mas pare ndoshta në disa raste, e kum plani ka qenë strategia Bajrami me qelë rrugën pak, a ka ndoj signal pozitiv, nëse ka një signal pozitiv, atër kyqënone. Kur kyqënone, atër kyqëna me krejt strategjin, me edhe asni lejtar nuk e kam kur kum folë që më thoi jo masanej. Nëse kum arrit me folë me to personalisht për vendimarje. Me Amirin ka qenë rasti shumë ma i thjesht, Amirin ka qenë shumë i vendosën, ma shpejt i vendosën, edhe Amirin të një kum tregu që rastin dhe më thonë që Kosova e ka nderin me pas, edhe konkurenca në pozicion është shumë me ullëtë, që a do të të mënyrë indirekt, ja kom qelë derën që nëse vjen Kosovë, ki me pas mundësin me lujtë, ma shumë. Ka firë agentit tina, po ka qenë kërkesa për lojë, për me lujtë lojë. E adhën kom qenë shumë i dhrum, nëse ajo kërkes ka qenë një kërkes jo profesionale, për kush do që më ka arë, nuk e kom pranu. Unë e kom ditë që a i lunë, unë e kom ditë që se pe marë. Mi po s'kum dash kur me dëgju një kërkes dikujna në qatë formë. Kum pas kontakte edhe me agentin, kum pas kontakte me familjar të mënyrë indirekt, me familjar të Amirit, dhe pas taj ka dhe procesi ku një më kyqë, ku më bisedu me Amirin direkt. Mirë po vendimi ka qenë shumë i thjeshtë Amirit, edhe kanë qenë, për mu ka qenë shumë rëndësishme në aspekte profesionale me aspegu. Trenerën kam derin, unë e du me arë me lu për Kosovën, dhe unë e kam spjegu automatikisht që Kosova atë mirë pret, unë e di kualitetin tënë, ka qenë shumë e thjeshtë, shumë konkret. Po, ka qenë, Turqia ka qenë interesume, për para se me arë në Turqi, vedati ka qenë Shqipëri, edhe në komptarën e Shqipërisë, edhe na e kemë vëzhgu, e kemë përcje. Mirë, po në atë kohë, vedati ka pas edhe probleme me klubin në dorsë. Nuk ka qenë aktivizum, ka qenë me një fazë të kalimit, dhe nuk ka qenë që ka qenë shumë atraktiv. Në kohën, kur vesh kemë fillu me afru lejtartë, të parët e vedati të kemë pas në letër, dhe ka qenë momenti, ndoshta të vendosi për Vedat Muriqin, apo për Fatos Beqire. Ka qenë momenti, do më thonë, ku unë e këmë po Fatosin, e këmë po Vedatin. Me Adhenuirin kisha kontakte dhe maherët. Edhe
e kum qenë informata që ADN-u i është duke ardhur. Ka qenë shumë e rëndësishme që të kemë dy sulmues me tipare të parafërta, gjatë, të pas parasysh se mënyra e lojës që na do të luajmë është 4-2-3-1 apo 4-5-1, edhe është domosdoshme ta kesh një sulmues që mundet me pranu top. Si zakonisht, telefon, kom fol me to, edhe kom thirrën telefon, më thove dat, kjo është projekti jonë, mendoj me të pas në rrethën më të gusht lejtarve, Kosova ka nevoj për ty, na hymë kvalifikime dhe kime pas mundësin. Edhe të Vedati ka qenë vendimin shumë i shpejt, Vedati ka vendosë me në anë më ardhë, edhe kom qenë shumë i lutëm, dhe se unë e kom pas edhe informata që komtarja Unisene e Turqis është në vëzhgjim tina. Është në vëzhgjim tina, e sidomos në kohën ku kjo ka qenë në Gençerbeli, në ligin e dytë, edhe ekipa ka pas me në ligin e parë. Edhe ato e kom ditë informata që nëse kjo del ligin e parë, populariteti tina do të rritet, mundësia e marrjes tina është shumë e kufizume, mbi gjitha mosha, do më thonë, ka qenë moshën 20 vjeqare. Letar shumë i ri, me kvalitetet që ka pasë qysh në atë kohë. Bajrami ka qenë njëri që është marrë me qeshtje administrative, edhe unë e këmë para përgadit terenin, këmë marrë numrin, edhe këmë kontaktu direkt me Vedatin. Për mes agendve në Turqi, unë e këmë ditë informatën që është vëzhgim të komtarës Unis të ne. Të më dojë informatat i këmë pasë. Informatat i këmë pasë që ka qenë në pytje momenti ata meftu. Vedati shpesh është shumë njëri unik për të mirë. Ka probleme me këpuca, kamën e ka shumë të madhe. Dhe gjithmonë ka pasë trener unë i marë këpucat këtu, i blej këpucat anë e kur të vi. Po kanë qenë mas shumë të shqetsimit, kanë qenë në aspektet organizative. Laminat Kabashi Barcelonas. Rasti Laminat Kabashi Barcelonas shumë interesant. Dhe Besar Halimi. Po është Besar Halimi. Dhe Besar Halimi kemë lidhe nga pjesa nonës, dhe më thonë pjesa në lëshmërit familjare. Dhe unë nuk e kumë ditë, ma herët. Besar dhe ka qenë në ligën e tretë në Gjermoni, ku marë vedët, ku bisedu me familjarë, ku bisedu me Besarën edhe ku më kuptu që është një super talent. Super talent. Për moshën që ka pasë, dhe ku më shku në Frankfurt, ku bisedu me familjarë, edhe vendimi ka qenë të më thonë për marë për Kosovën, mirë po, kjo vendim ka ardhë, masë se unë e këmë ditë që e këmë familjarë. Mirë po, në rastën e Besar Halimit, Betim Zeqiri, gazetari Betim Zeqiri, unë këmë pasë raporte shumë të afërta me gazetarë në Kosovë. Edhe gazetarët në Kosovë kam pasë relacione me lejtarë, jashtë. Edhe tash për mes tina, disë rastën, qoftë rastën e Hadrëgjona, qoftë rastën e Besar Halimit, qoftë rastën e Herulin Shala, se shumë lejtarve, Betimi ka qenë një njëri cilë më ka ndimu mu shumë në kontakte me lejtarë. Kontaktet e para, vazhdimin për cilën, pas taj unë jëmë kyqë, ku është dashtë më kyqë. Të Besarit, dhe më thonë, nuk më ditë të edhe sa ku marë në shpe, që e kam dishka. Edhe kur ku marë në shpe, atër kem folje, kem diskutu, ka qenë koha, momenti kalimi tina në Porto ose në Benfic, unë edhe ku më ditë që është një lejtar i ri, edhe me potencial të jashtëzakonshëm. Kështu që ka qenë shumë e rëndësishme ftesa për kombëtarë dhe ka pranu. Mirë po Te Besare deshta me tregu edhe në rast, kohën kur unë e kom ftuar kombëtarën A, e ka ftuar edhe Unis Tenis i Gjermanisë. E unë ftesën e kom pa. Besare ka vendosur marrë me lu për Kosovën, me lanë Unis Tenis në Gjermanisë. E kom pa ftesën, e di vendimin e tina, edhe më ka shtime me ndus disa herë, sa e vështirë është për to. Se nuk është e letë, nuk është e letë. Kontaktet e para me Labinatin kom përmes mikutim shumë të afer, Esat Jasharet, e cilë është Suedi, dhe përmes ti kem ranë kontaktet dhe a i ka qenë lidhe apo ura lidhë se mes me dhe Labinatit. Unë vendosa me marë Labinatin, një ndër kriterët të seleksionimit ka qenë liga, ka qenë potenciale për të armën, ka qenë edhe mosha. Të pas parasysh se në atë kohë asë Unis Tenis, asë Una Nëmeqe nuk kam fillu aktivitetet zyrtare, unë e këmë pëllu edhe Unis Tenis edhe Una Nëmeqe me lejtarë të ri. Mirë po, ka qenë edhe një strategia fatgjate, dhe më thonë, ju kujtoha të rrasë, këmë thonë që edhe mas 10 vite, kur të këthejem, këmë pas lejtarë, cilë të unë i këmë pas kohën tamë. Kjo ka qenë menimi jam, a fatgjate. Për Labinatin, dhe më thonë, kemë pas kontakte edhe kemë q
ka qenë një vështërsi, një problem shumë i madh, nga se ka pas interesim me atë kombëtarja e Spanjës. Edhe këtu ka qenë paka shumë ai qëndrimi i Barcelonas, a do të vjen Laminoti me lojë për Kosovën, si do të bëhet, a do të kyçet në lojë, këto format. Edhe mos të harojmë, ka qenë moshën 16 vjeçare. E kuptuar me lut kundër Kroacisë edhe Ukrainës. Domthonë ka qenë në ekip. Nuk u kanë aktivizuar, më kujtohet më rasti për para se me bo shtrimin e parë, shumë djallë simpatik, shumë djallë i ri, dhe kush do në Emerald, shisha letarë të i bo, labe shko mërma një qaj, labe bima këto, labe anë, adhe në paka shumë e ta letarë i ri. Po jo, me një qëllim të keqë, po letarë i ri, i e maj ri, ju dush me bojt sanët, dush me bojt sanët. Edhe shku me ushtru ushtrimin e parë në Drenas, ishte loja parë për para Kroacis, dy ushtrime, tri kem pasë, për para me t'hin loj. Edhe në pështi laben me lujt nëmër 10, dominoj, total dominoj. Edhe gjithë me tëm t'abitën me tëm për kreativitetin, teknikën, shpejtësin, veprimet, aj që i bonin në ushtrime. Mas ushtrimit, përshin lab, hadë u letone. Ta shë letartë janë nësën e këthin të këndër, dhe. Edhe na e pomni një super talent, pa dushim. Tash ish pjesa e lojës, unë e kisha një strategji me një temen, po, labi me lujt, 5 minuta, 10, labi me lujt. Me lujt edhe me metë Kosovës. Unë thirë baba Faridin i ditën e lojës, baba i labit, edhe më thotë, Albert, e kam një kërkes edhe pe i klubit, mos më aktivizu labin, se i sjellë problem në Barcelonë, plus që është i ri, 16 vjeqarë. Edhe ka qenë një vendim shumë i fështirë. Nga se unë e ku mendu nëse labën e shti me lujtë 5 minuta, hendë lujtë 5 minuta dhe jetë Kosovës. Mirë po, qështë e ku marrë në labën? Labën e ku marrë në besushmëri të prindit. Edhe nuk ka fuqim botë mu që ma kështu i fjallën dhe i prindit tina. Pa marësishë pëse unë e du Kosovën dhe Kosovën është e para. E lidhja familjare me labën, është që atë ushtrimëm, që atë ushtrimit ku kjo është dominoj, në ushtrime, jo dominoj, po u po që është super talent, ishte atë gola, të i marë golën të shty, ma bënë, tha, he, tha, dojt kam. Thash, bashqim, ki dojt, thash, rumut muti që thash. Edhe pjanisi me keshën, pane, masane të kuptoj, ku baba e tina ka qenë bashkë me kushërit e mi, edhe dhe më thonë, labi ka dojt, ku unë i kam kushërit e mi. Edhe kem lidhe familjarë, dhe më thonë, më ka daj. Një lojtare cili, pa dushim, është një dhe talenta matë majone që ku bo njëtem. Edhe shpresoj që në tarmen të vendosë për Kosovën. Unë më kritiku për shemë dhe këtota e rasti, erdhëm Bunjakt, u mërë shkumptarja me Bunjakt. Êshtë kjo pjesë e Bunjakt, dhe më thonë që ku pas një lojë, nuk e moj me Gujnen. Me konë lutë me Omanin, me konë. Tha e kam mush Bunjak kompëtaren. Edhe erdhan shpe dhe baba ma bëtë, tha, po pse tha s'po del me u tregu, tha që si ki kur gjo. Tha shpo për që ata baba tha s'po del me fol. Tha se mi pos dishka, tha shpo, një me kësha dal, kësha thonë, një kam dishka. Pse? Qa me dhonën për Albert Bunjakun, letari vetëm që ka lutë në kampionatin botëron në Afrikë. Ka lutë në Bundesligë. A më mburën, a më marë mare, pëse ka arë valonë. Kjo Alberti. Imran Bunjogo ka qenë në Graskupers, super talent i Zvicrës. Alban Bunjogo ka qenë një super talent në Arsenal. Edhe ka qenë Enis Bunjogo, cilën e këmë vizitu në Frankfurt, të këmë posë besit me trenerën e Frankfurt e të ekipit parë, i cilën ka qenë në pjesë kalimit në ekipin e parë. Të më thonë, 4 litarë që vinë nga regionit ndryshme Kosovës, une asë një lidhe nuk kam me ta, familjarisht. Mirë, pëse une nuk dola me dëmantu, ka qenë se mu vike keqë që si kam dishka. Se kësha dolë me qefë, me thonë, po, e kam vla, e kam kushëri. Ka qenë Alenda Jeti, pas vendimit, Kosova me lullë dy lojë mitësore, në data cilat nuk janë të UEFA-s e të FIFA-s, ka qenë kundër Turqisë dhe Senegalit. Unë këmë qenë në gjendje shumë të fështirë për me të bu letartë. Dhe këta letartë që i kisha të pakten, në atë kohë, e në Salushi, mështë të përmenit është Aneli, krejt letarë që kanë qenë, me qenë se nuk është loja në data të UEFA-s të FIFA-s, klubit nuk i lironin.
edhe unë kisha një mendim e lypa ndihmë gjithësysh prej Shqipërisë për debati kësurin. Mirë për lojtarët që ka pas marrë, ka qenë, domethënë Alenda Jeti. Faktikisht na kem përcjell, ka qenë kontakti, ka qenë direkt i kryetarit me familjarët të lindit. Edhe në far formë është premtuar që do të vjen për lojë. Edhe kujtoj sikur sot deri ditën e lojës e kem prit në Emerald me ardh. Dhe nuk ka ardh. Pol Florenti ka qenë listën time, kom qenë, do më thonë, në kontakt gjatë tonë kohës. Edhe të rasti Florentit ka qenë betimin cili ka majtë raportet, më thonë, ditore, po kontaktet gjatë tonë kohës me Florentin. Edhe nuk më ditë qëndrimin e Florentit. Kom më thunë Zvicër, edhe kom taku Florentin, e kem diskutu. Vendosja ka qenë, do më thonë, mja regullu pasaportën, kem intervenu, kom pyt Bajramin, edhe kem fillu procedurën e pasaportës. Pastaj kyçet në momenti ku ky ndron në ekipën. Edhe kur ndron në ekipën, tash e ndron edhe agentin. Edhe kur ndron agentin, tani mund vjen ajo far përgjigja që tash e ka ndruar ekipën, po do mu fokusu më shumë në ekip, se do nënë e kuptoj, mirë po të njëjtën kohë nëse thirrni kompare A me lojë loj kualifikuese dhe vlera jote rritet. Mirë po e kum pas parasysh e ka edhe kombëtarën e Zvicrës, e kum ditë, edhe gjatë tonë kohës jë mundu dhe më dhonë me mojtë balancen. Pastaj ka qene e pjesa tjetër, edhe se mesin e fundit kërë këmarë pjetina, është që trenerë thonë në do të shkoj me lujtë për Zvicrën, ka qene loja misore, edhe ato e kum ditë dhe më dhonë që shkoj, nuk mund dhe më mendalë, shkoj. Po momentin kur unë këmë vendosë më largu për një ekipës që ka qenë kampion i Suedisë edhe fitusi i kupës, ka qenë shumë e kjartë për mu që asnjëherë nuk të vinë Kosovë me mendime që a këmë lonë në Suedi edhe që a po presë Kosovë. Këmë qenë shumë e kjartë kushtet, këmë qenë shumë e kjartë vështërsi që t'i kam edhe për ata këmë ardhë. Mirë po, në Suedi, me qenë se gjdo vete bon pjesën dhe deklarimit tatimor, atyre ki edhe mundësin, sot ditë ke qenja shtetit, e din udhëtimit, e din krejt. E thashe jo rasesht, vitin 2016, 287 ditë këmë qenë jashtë Suedis. Dhe gjitha këto shpenzime normal, qoftë fjetës, qoftë udhëtimit, gjitha shpenzimet i këmë bo vetë. Dhe këmë pas rastin me mendu, po e këmë bëndu, jo rasisht, po edhe sot më dhe mundësia prape boj, njerës të ka ndo jetën për Kosovë dhe nuk diskutohet, kjo është pak të nune që ka mujtë më bo. Në aspektet ekonomike, e kap shifrën e përmi 2 milion euro, po, të investime private, cilat kanë qenë, do më thonë, të largime të pagës, ku kom qenë maheret, të ustime, të hotelit. Pra, momentin, do më thonë, 2006-2007, kom qenë, 2006-2007 kom qenë klubin e Kalmarit dhe kem qenë kampionë dhe kem qenë fitus të kupës. Edhe normalisht, momentin kur në kysh në kombëtarë në Kosovës, ka qenë 7 vite cilat kanë qenë figurative papages. Edhe këto është dashtë në bulohen. Njëtë në kone kom pasë hargjime enorme, përmi 5.000 euro më në mujit, për shpenzime të ustime të mija, të hotelit, mi për edhe pagesat tjera cilat une është dashtë me bo. Ta që i ke lonë një pjesë bugjetit, nuk e merë mo, edhe investon. Ta që nëshe mirët ajo prej 2009, asë te 2017, unë e përmenë në vitin 2016, po mujme përmenë vitin 2015, ndo është ta ka dhe ma shumë dit. Vazhdimisht këmë qenë levizje, vazhdimisht asë njerë nuk këmë qenë kufizum, ka se këmë posë mundësin me bo një gjatë tila dhe këmë bo. Edhe sot me posë prapë një situatë njëtë, prapë e bëjë njëtë, ka se kjo është e pak të nune që mujme bo për vendin ta,